Po bënim prova me zërin. Mirëmëngjes, mirëmëngjes. Mos dëshoj të dëgjoj ndaj ju. Po ngrohtë marmitën. Ka dal njeriu i vërtet. Lonjati i vërtet, nga shpirti ka dalë në këtë reklamë që bathën tani. 20 sekonda para se dyni. Renato jam në mëngjes, mirë se erdhe. 25. Mirë se erdhe. Mirë se u gjeta. Të zgjuam herët, po ç'të bësh? Po. Po. Unë zgjuam si lumtur se dim shumë mirë te. Jo, nuk jam i lumtur. Mos e shoqëro me një buzëqeshje sa për të thënë. Ti mirë që s'ja nisi me këngë, po ta kursejmë të 10 sekondshin e parë. Po, fillo tani. Ne këngëtarët po s'na paguan nuk ndoj. Po ne nuk dalim në studio me portofolla. Duhet t'i kishit menduar këto gjëra. Shumë komplimente. Nuk na lejojnë, nuk na lejojnë. Gjithsesi po e bën një tolerim të vogël. Ti japim kur të mbarojmë. Të vogël. Ti kemi. Shiko, ata që thonë ti japim kur të mbarojmë. Që vështirë. Renato, shqiptarët janë suar. Ikin qikë më për para. Thonë, thishti ju me Renato se unë po ikin se më doni ju. Shiko, ti do ikësh erderë si do napres është derë, nëse ne këtu jemi deri në të gjysëm. Shqiptarët janë suar me bërë më shpejt. Ti. Ne me kismet kur mbarojmë. Nuk e kam problem presur. T'janisim, them. Po. Hajde, merë që atë duash e burë, ne jemi këshu. Dini të bani iso ju? O, cubi di shumë. E në doli uoj, a kështë uoj. O, që bënë më të tjetër? Po, që Po, si për shumë të singa. Dhe gjë, merja si nga kurve leshi, që ti jemi bërënda. Ti nga Vlora, unë nga te Pelena, bashkëmi në kurve leshi. Ja, po mendojmë tani. Po, mos më mendojmë. Na fikën levën edhe. Kemi kohë, ha? Na ule levën. Iku zela, na la këtu. Hajde, nisim pasaj që të frasim të temet e në jula. Po, pra. Të të pysim që ke bo këto koha. Jepi, Renato. Kemi ndonjë gjë, ako ajo të mbarë. Se s'më pjedhë njërë që kam bërë këto koha. Mirë, jepi, Bora. Jepi, Bora. Ke kohë të mendojë sa të ndjekim bashkëpunimin tënd të fundit. Sa do filloj, apo më vjen shumë keq. Se do filloj. Okej, ha. Te ka po qif, vazhdo. Qift, mbaj e cubi. Hajde. Ma mbaj re. Dy shelege në një portë, dale, dale, dy shelege në një portë, dale, dale, o njëra bejke, tjetra sorkë, dale, dale, njëra bejke, tjetra sorkë, dale, dale. Ti për duar trokitur nuk je keq. Jam njëm. Unë të shofë shia, unë të ndjek, jam bek vokal. Por e këtë gënjin ti që s'këndon ti do t'ka e shërët, jo po ora kash, jo po ora ash. Jo po sape zëri, jo po. Po bravo, që është më kjo zëri? Po si jam zhuar unë nga gjumi e koma, jo më zëri. Super zë, fantastik. Falem derit. Tani të dalim tek Renato. Po. Po se tani ku ishim ne? Tani ku ishim? Ti ishe këngëtari që është Renato. Ah, okay. Po, tani Renato. A dash im? Një njëri që ke ti brenda vetes, po ti nuk e di. Wow, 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 do ku ti? Po ku tani s'është me këtë gjë? Jo, po. Nëse nga të duash. Ai nis me këngë dhe është shumë bukur. Ne thamë edhe që në prezantim se sa popullor, masiv je bërë ti me këngët e tua, me bashkëpunimet gjithashtu. Dhe është shumë bukur që do të dëgjosh nga djem të rinj këngë të kënduara, qoftë edhe popullore, por edhe të tabanit shqiptar. Kur ka nisur ky pasion, kjo dëshirë jote për të kënduar? Unë kam kënduar që i vogël në festival të fëmijëve. Sa vjeç? Kam qenë diku te 7 vjeç, 8 vjeç. Mhm. Edhe qysh aty ka nisur ai rrugtimi pak nga pak. E mban mend këngën që ke kënduar për herë të parë? Po. Ne e këndojnë qik qafsh, qafshuan e jemi Renato. Ne e këndojnë qik kajde. Kam kënduar qik vogël për Florën. Për Florën, mra. Kam nërmarë që ato këndojnë qik për ti. Që ato të dhe i binde gjokë të qik vogël. Jo, nuk i bjes. Nuk kam që nuk jam bajtur për të fort. Jo, së shte e fort, apo ju zakonisht nga Flora. Ju zakonisht nga Flora. Ke zërin të fort, ama. Ja të gjemë, mba më në vërtën. Dhe ti shtrijet qetë dhe madhështor, nuse kaltër dugesh sot moj vlor. Dhe ti narëm be u fëmirin,
Na falëndrat, këngë dhe frymë më zim. E kështu është tja. E rëndësishme është t'i e mba mëndë këngë të ndë. Po sigurisht. Aty të nisi karriera. Unë mbaj mëndë gjdo gjë nga familia ime. Sinqerisht. Dhe ka qenë një shtys nga familia jote, që 7 vjeç si të këndosh në festival dhe më pas të vazhdosh rrugtimin tënd për muzikë? Po pa tjetër. Ndonjë pjesëtar i familjes tënde merret me muzikë apo? Jo, nuk merret, por babi im këndon shumë bukur. Polifoni me siguri. Sigurisht. Se ne po ne polifoni me ne. Ne për atë. Ne për polifoni mbajemi, e kemi kështu. Këndoni kështu kur blidhet, ëh? Po. Kur kemi ndaj dasëm, kur kemi ndaj fest familjar kështu po. Ne po të na thuash edhe po kemi ndonjë vakia, ose në një moment haroj kur çaj kemi. Jo. Po mbyllësh ju. Është histori. Është histori që mbyllet çik derën dhe merrin çik ulët. Që mos të shqetësojmë ata. Ata nga dhoma se janë gratë ande. O bo bo. Dhe ka vërtet shumë Barceloneta, domethënë po janë. Po, histori vërtet. Po, edhe unë di, do me dhe në kështu që sigur që pa. Po, kur ke qënë ti për herë të parë në një sebe familjar shke kënduar dhe kur ke qënë seriosisht si profesionist në qëfar moshe ke nisu të këndosh në dasëm në një sebe dikur shë? Okej. Të ka paguar aty që është profesionist? Unë, përsa i përket pjesës profesionale, do me thënë pjesës të punës, sepse normalisht kjo është një punë. Pa tjetër. Kam kënduar fillimisht në për evente të tjera, do me thënë në për koncerte, në për festa që janë publike, do me thënë jo familjare. Po, po. Sepse që të shkosh në një fest familjare duhet jesh akoma dhe më shumë i pregatitur. Do me thënë që të shkosh në një dasëm, është normalisht të bie pesha më shumë se 2 herë se sa në një koncert. Po edhe duhet ta mbash më gjatë. Po pra edhe jo, nuk është problemi aty, sepse duhet plotësosh edhe tek ai koncerti ti, domethënë, mund të fitosh dhe eksperiencë, mirë, po në dasëm nuk mund të shkosh dot tjetrit të fitosh eksperiencë e ti prishësh dasmën. Ah, po. Është problem pastaj. Sepse të prisë sa të mbarosh. Sepse këtu do të presu lirë kurse aty do të pres mua zotish. Po ti thuaj kam ardhur për eksperiencë. Ma bëni halal. Jo, po në fund vinte dera dolektje. Eksperiencë ti, e? Dolek. Dolek. Pritëm që i kësa të bilogaritë. Po dasë ma parë, si ka qenë dasë ma parë? Ka qenë, se zbesoj se ke pasur eksperiencën që ke tani dhe dasë ma parë. Absolutisht, absolutisht. Sa e vështirë ka qenë dasë ma parë? Që të gjithë kur fillojmë një rrugë tim një jetë tonë, e fillojmë nga padia, kuptohet. Desa arrin një pikë që... Ti piqesh edhe artistikisht edhe profesionalisht. Normalisht, e mira nuk ka fund, do me thënë, absolutisht. Ne kemi akoma punë, puna nuk mbaron kur për njeriun, kështu që... Dhe si e ke njësur? Sa t'jesh, më shumë do mësosh normalisht. Si e kam njësur? Dasma e parë, ose eventi i parë, kështu që ti do të përgjësisht. Përgjësisht ta këngëtarët, duke përfshirë dhe mua normalisht, dasmën e pare kemi bërë të fision, një dëshë sigur gjithë. Që t'jemi mirë, mos kemi probleme. Mos të presi njëri të dera në fundë. Ore, po të dejzori kur të paguajnë, pa mirë. Te kushe kishe dasmën, e të rgopak. Jo, po nuk të paguajnë, të tutë nuk të paguajnë. S'paguajnë. Jo, nuk të paguajnë. Në të rgopak të kushe këmartoja. Sinqerisht, të më drejtë nuk e mbajmën të këmartoja, se kanë kaluar shumë vite. Duhet ta mendoj, se ja, këtë se kisha menduar. Po, a u kënaqën të paktën? Nuk ishte pjesë e pjecorit, kjo ta dini. Jo, nuk u kënaqa. Pse? Që ndodhi? Sepse kisha shumë mangë, kisha shumë stres, isha i vogël, isha... Emocion. Po, sinqerisht, po ti me të tim kishe, më se vrisi shumë mangën. Më beso, është më keqë kur jeme të tutë dhe ti nuk ke eksperiencë, se sa kur je diku tjetër dhe ke pak eksperiencë dhe e bën pak më ndryshe atë gjën, e kupton? Kurse kur je me njerëz të tu kem, domethënë të duket sikur do të paragjykojnë, është ai mendimi jot, normalisht ata normalisht nuk e besojnë se do paragjykojnë. Ata duan të kërcejnë. Ata duan, domethënë normalisht njerëz të tu duan të shohin më të mirën tënde, po. Nuk e di. Në njerë më duket sikur është qikë më e vështirë kur këndon të njerës të tu se sa... Sinqerisht. Ose të pak të sot që ka ndryshuar pak gjërat, jam rritur deri diku. E kam më të vështirë të këndoj të njerës të mi se sa...
Ashtu, e? Sinqerisht. Po ke përgjegjësi, emocion, çfarë ndodh me ty? Po nuk patë emocion, nuk je artist. E para kjo. Çdo artist ka emocion. Normalisht nuk do kesh në çdo event, nuk bëhet fjalë, po në një event caktuar është e sigurt që do kesh, sepse po nuk patë asnjë pikë emocioni. Ti nuk paraqet asnjë emocion as te njerëzit. Çfarë ndodh me ju artistë, me ju që shkoni pothuajse në shumë dasma, keni periudhën tuaj, periudha e verës kur ka dasma masive. Ju kur është keni, sezone. Po, keni një përgjegjësi mbi vete që duhet patjetër ato lekët, pagesën, kënaqësi ndaj dasmorëve që dasma të kopësive dali tamam. Më trego pak si e bëni bisedën dhe si është për pjesa e lekëve. Sinqerisht, për te shakave që po bënim deri tani, pjesa e lekëve është e fundit. Okay. Është e fundit sepse përgjegjësia është primare gjithmonë. Tani pjesa e lekëve nuk është e fundit, sepse pjesa e lekëve e bën pazarin po pra. Ja, para. Po mirë, po e bën pazarin që fillim, po i merr lekët në fund, po mirë. Ah, nuk jesh. Edhe si jep në fund. Jo, sinqerisht, dua të them për pjesën e përgjegjësisë, okay? Është e fundit që ti mendon. Pa, pa. E kupton se kur je natë për natë në punë dhe ke një presion shumë të madh, ke një përgjegjësi shumë të madhe, nuk ke kohë që të mendosh fundin, domethënë që të mbaroj këtë punën e të marr lekët. Sinqerisht nuk e ke kohën, më shumë ke kohë të mendosh që o bobosi do ja bëj për nesër. Se sa të thuash o bobosi do ja bëj derisa të vijë. Je surprizuar ndonjëherë që ke bërë tjetër pazar me atë të dasmës dhe pastaj të ka dhënë akoma dhe më shumë pagesë lek dhe anasjelltas pastaj ka dhënë më pak. Anasjelltas s'ka ndodh asnjëherë. Nuk më ka ndodh asnjëherë. Fare asnjëherë. Po, në koncerte edhe mund të ketë ndodhur, por në festa familjare asnjëherë absolutisht. Dhe të kanë dhënë më shumë se sa? Po. Zakonisht kur kënaqen gjithmonë kështu ndodh. Normal, normal. Shiko, ndodh përgjithsisht ka një gjë. Në qoftë se njerëzit kënaqen, është e sigurt që gjithmonë do të japin më tepër. Po. Për vlerësim nuk ka rëndësi vlera se sa. Ka rëndësi gjesti, e kupton gjesti. Sa i mund t'jap edhe marr një shembull shumë banal. 5000 lekë, e kupton? Po. Mund t'jap edhe 100, mund t'jap edhe 200 e 500, nuk ka rëndësi vlera. Rëndësi ka gjesti gjithmonë. Edhe ti kënaqesh normalisht në një far forme sepse ti mendon anën tjetër që këta u kënaqën, pra unë ja dola. Edhe në qoftë se nuk do më jepte mua dhe do ja jepte muzikantëve të mi, për Zotin unë do isha shumë i kënaqur vetëm për vlerësimin. Po, po, gjithmonë. Vetëm për vlerësimin do isha shumë i kënaqur. Po, po, a të stimulon kjo ty që po themi në absolutisht po. Në herën tjetër ti të bësh aha. Do jesh më i përgjegjshëm. Po sigurisht. Pastaj Renato, tani më je vetëm në dasmat e Jugut apo ne e gjejmë Renaton edhe në një dasëm tjetër? Pra që s'është e traditës së Jugut. Edhe në veri, kërkojnë veri. Nuk. Hiç. Ta them këshu... Ose në dasë interiore që pa tjetër ti ke një... Labërisht. Labërisht. Nuk ma mba vlatë vetë. Nuk ta mba se kërkojnë një... Atje ku di, atje vetë pa fri. Atje shkon bën namin. Atje ku zdi... Po mund të të shkon dhe shumë janë dy gëtarë. Ti këndon, ata duon DJ Lave. Po praja, do të bëja pazarin her tre. Pse, që të merja një 2-3 këngëtar të zonës të tyre, edhe 2-3, ka ishtë ditë bëjmë. Po ditë marë ata tjera, ditë bëjmë në gjerën. Në fakt, është e vështirë. Sinqerisht, nuk do të merja përsi. Këngë jashtë profilit. Absolutisht, po. S'ke provuar në njëherë? Absolutisht, po. Kam provuar, kam shkuar, por kam shkuar si mik. Jo në punë, nuk e kam marë kur. Është riskë. Të marrësh një iniciativë të tillë. Ti shkatron dasmën tjetrit me vedije të plot. Po, është e vërtet. Po sepse tani nuk mund të vi një nga absolutisht nuk është se po bëjmë ndarje krajine ashtu e kupton. Jo, jo, jo. Por edhe një koleg që mund të kemun dhe është i zonës të Veriut, domethënë. Dhe të mbajnë që nuk do vinde, po, nuk do vinde kurrë. Mirë, me gjithë atë ne kemi parë këngëtarë që i lëvrojnë të dy Shqipëria e mesme, ndoshta mund të jenë edhe këte, edhe jug, edhe... A, Aurela për shumull mban, është nga ato këngëtare që mban, edhe... Po, mirë mos e ashtu këndojmë absolutisht gjithë, Aurela, Aurela është Aurela. E, pa mirë, okej. Aurela është zemër, është
shpirt. Por... Po, nuk ka përgjegjësi tjetër. Do më thënë, ti me ndohesh jo dy herë, po shumë herë për të, për të marrë një përgjegjësi të tjetër. Në qofë se do më kërkoni në një event që të këndoja një këngë të Veriut, do të këndoja me kënaqësi. Por në qofë se do më ftoni në një fest familjare, ja, nuk do shkoja dot. Do thoje që më mirë... Edhe më mirë kështu, se jo, është më mirë që ta thuash, që dhe njerëzit ta dinë e ta kuptojnë, se sa të vish këtu e të thuash që po, më po. Po, unë e bëjtë të bëj atë dhe pastaj... Pastaj kemi parë... Ti mund të thuash që bën shumë gjëra, po problemi është që sa bën vërtet. Renato, të kemi parë dhe në bashkëpunime, me frimësi disa herë... Bashkëpunimin e parë e kam me çunat e frimësis, edhe jemi shumë shumë shokë të mirë, i kam shumë gjanë çunat. Bashkëpunimi i dytë është me Rovena Ibrahimin, edhe Rovenën e kam shumë shoqe, shumë gjanë. Rovenën bashkëpunon shpesh edhe në për dhe tani pesa. Po, tani me Rovenën kemi bërë një bashkëpunim shumë të fort në për evente. Okay. Është problemi këtu, ku njerëzit duan atë format, e mira është që ti ta dorëzosh atë formatin dhe... Ecën, kur ecën gjëja, ecën dhe është, është për të falënderuar. Dhe bashkëpunimi i fundit pastaj është me Marion, Mario Bregu. Mario Bregu është kompozitori im. Edhe është edhe kënga e fundit. Do donim që ta dëgjonim pak, nëse mund ta vendosë regjia. Shumë e ndjer kënga. Dhe tekstin e ke bërë vet. Po, unë shkruaj vet. Ka qenë ndonjë histori këtë do të pyesja. Jo. Lidhet me diçka tënde personale? E di si është kjo pjesa e kësaj këngës? Unë isha në studio tek Mario. Dhe... Mario, të kam shumë gjanë. Edhe thjesht dua ta them që është një nga kompozitorët që do me thënë është një djalë shumë i ri në mosh. Dhe është një nga kompozitorët që premton më shumë me çfarë kam parë deri sot nga të rinë po flasë. Absolutisht. Sepse kompozitorët në Shqipëri janë gjithë shumë mirë, ka shumë emrat mirë, nuk është nevoja t'i përmend tani, sepse janë shumë dhe janë të gjithë mirë. Mirë, me gjithë ato gjithmonë varet se me këtë në gjithë bashkëpunimi, po themi dhe t'i gjend ato telat. Me Marion, sinqerisht, kam gjetur një mbështetje shumë të madhe tek studio e ti, edhe ndihem shumë mirë, dhe vetëm në studion e ti. Jam shumë i frymëzuar sa e shkoj atje, sinqerisht. Më thuaj pak tani pjesën e tekstit. Kisha shkuar te Mario në studio dhe i thash, domethënë po kërkoja diçka të fortë. Po Mario i thash, ke bërë ndonjë gjë të re, i thash. Edhe këtu, po ju vëllam, thamë, ato që të kam treguar, thamë, nuk kam asnjë gjë të re, tha. Thash, e ke ndonjë gjë aty ti në sirtari, thash, e mban gjithmonë e diuni, thash. Po ju tha, po kam një gjë që dua ta pi për veten time, tha. Po lejë më tani. Po mi tregu pa të gjë, thash, mos e më frymëzon për diçka tjetër, i thash, okay? Okej, më tha, hajtë po ta tregojmë, më tha. Mirë, po Mario tani kishte shumë dëshirë që të bënim një bashkëpunim bashkë. Absolutisht, dhe unë me kënaqësi, me dëshirë kisha që e bëra bashkëpunim me Marion, por Mario ma kishte shprehur. Dhe... Se ndodhin pra momenti kur ja, ti dëgjove këngën? Ja, ta them. Sa Mario e qona atë këngën, kishte bërë vetëm... Do me të Mario kishte bërë vetëm një pjesë të tekstit. Lotët lumë se çmëran, i ka për nënën e baban, i ka për motrën e vllan. Edhe aty është lënë. Edhe i ka thënë vetëm kaq Mario Bregu, i thash. Qëse do të bësh një këngë me mua vetëm këtë nuk bën tjetër, i thash. Dhe ky teksti, sinqerisht, ky teksti ishte bërë për 10 minuta. Jo. Për Zotin. E kam bërë për 10 minuta aty në studio. Bravo. Dhe kur e kam mbaruar këtë tekstin kam qarë. E kam bërë me shumë dashuri. Të emocionuar. E kam bërë me shumë dashuri, po. Edhe tani, ndërkohë që shikonim edhe klipin. Po, këtë nuk na e the që a ke lidhur me një histori tënde, do më thënë, je brënda këti teksti, e dipse, një familjar tënde në apo në përgjithësi. E dipse bërë me shumë dashuri, se unë e kam familjen time largë. Unë i kam prindrit largë, motrën vlajnë i kam largë. Nuk i kam këtu, do më thënë. Pra ndaj ke qenë një përfshirë më shumë. Dhe, do më thënë, kur ke familje në mendje dhe absolutisht edhe është fix për atë pjesë që ti po bën. Dhe tani ti ke familjen në mendje dhe ne do donim ta dëgjonim pak tani nga ty, me qenë se the që ka shumë emocion të veçantë për ty kjo këngë.
Po unë tokën time e unë tani s'kën. E zopesim sa të ikër se ku të kam. Ata jo janë në tokën e tyre. A jo, ata s'ja. Tani, ne lam mundësi për ta hequr qik edhe këtë pjesën e dramatizuar pak, i lam mundësi të mendojë të këndojnë qik këngë veriu. Tani, o të këndoj këto, këndoj këngë veriu. O, s'ta tani, o, ti. Po tani, pëjtë se këtë një atër këndojnë. Se këndojnë direkt, marrë një tjetër. Erdha prap në tokën time, erdha për të ikur prapë, a kjo jetë sa pagëzime, vime dhe ikim me vrapë. Kjo është një realitet shumë i vërtet për gjithë shqiptarët që vinë në tokën e tyre, vinë për t'i kur prapë. Të me thënë, vinë për t'i kur ande nga kanë ardhur. Është historie shumë shqiptarëve. Për gjithë ata që jetojnë jashtë, kjo jetë normalisht ka shumë gëzime, sepse unë e kam shprehur që kjo jetë ka pak gëzime, por jam i sigur që ka shumë gëzime sepse ata kanë familjen e tyre, kanë ndërtuar gjërat e tyre, por përsa i përket asaj që ata kanë lënë këtu mbrapa, ka pak gëzime. Sepse ata vinë edhe ikin me vrapë, gjithmonë. Do me thënë, kur i thonë, më shpejt ikin se sa vinë. E kuptoj, të dalë pak nga kjo pjesë e ndjeshmërisë, mos është kjo një strategji e juaja këngëtarve, që i përdorni këto tema, është si qeshë. Si qeshë, dhe e më pregën e pikë të dojtë. Jo, more, është aktore tjetra. Mjemi po ditë aktore dhe unë. Jepi. Unë është tek për të nëzjerë. Një si jepi, që bërë, të si keshë. Zdeshe veri urdhë, për që keshë për. Do të them diçka sinqerisht. Nuk është problemi se ti duhet të kapësh telat e njerëzve për të përfituar diçka. Betohem në Zot, nuk ka lidhje fare. Të besoj. Jo. Nuk është jo, është e vërtet kjo që thua ti sepse ndodh. Ndaj të thash që një pjesë e mirë këngëtarëve këtë. Por unë thjesht nuk është se thash unë dua të bëj një gjë që të ndihem mirë për veten time, po nuk ndjeva mirë për veten time, nuk të bëj dot ty të ndihesh mirë, absolutisht në botë. Unë dua të ndihem mirë në atë që bëj, pastaj se të pëlqen, se s'pëlqen ty, ajo është një pjesë tjetër. Dhe ti je i sigurt që edhe nëse unë do bëj diçka, për të prekur telat e njerëzve dhe për ti kapur, domethënë që ti je që ti përfitosh, a kjo gjë? Jo, nuk është për të bërë kurë, di pse? Sepse ti je i sigurt që të gjithë nuk do na pëlqejnë kur. Po mirë, dakor, po tani ndosht që bëjnë për motrën kur ose kur martohen, kur lën nënën, babain te shtëpi ose për motrën. Ka këngë të gjithë që ka gjetur, ka një gur rezervë. Për të gjetur, e pra, për të gjetur veten, për të bërë për të kapur si ka audiencë, për të kapur dasma më shumë. Domethënë kjo është strategji dhe është marketing. Jo, po kjo është strategji për domethënë ti normalisht shiko, treku ka shumë këngëtar. Dhe kjo nuk është një strategji për të kapur pikat kyçe për njerëzit. Është që nëse ti je i Zoti, bëj diçka më të bukur nga kolegët e tu, e kupton? Po patjetër, pra kënga ka diferencë, nuk po themi që po merren këngët e njëjta, po tematikat janë të tilla që mund të prekin disa familje të caktuara, një histori, secili gjen veten te kënga. Realisht ka këngëtar që thon duhet të gjej diçka. Do me thënë që e kam dëgjuar me dhe rej, ma mbështet pak. Po, ke të drejt. Që thonë duhet të gjej diçka, sepse duhet të kap sezonin. Një këngë para sezonin. Duhet të kap sezonin, prandaj. E di që duhet të kap për sezonin? Për arsyen sepse ti, këtu për imbrojt gjithë kolegët e mi, sepse juve e që ngeni pak diskriminues. Ne përësim, ti këtheu pastaj në avokatin mbrojtës. Shiko, unë jam e drejt për drejt, unë jam zëri poplit në këtë emision. Ti dasmarja këtu. Shiko, unë kam shumë pëlqim për ty, shtu i shef. Faleminderit. Të lutem, mos më bëjnë ndryshojmë. Mos të aprish të pëlqimin. Jo. Sinqerisht, kjo pjesa që ti thua që duhet bëj diçka sepse duhet kap sezonin, e di pse? Sepse ti duhet që normalisht ti ke, unë kam evente gjatë gjithë verës. Mirë po, nëse unë nuk kam çfarë u paraqes njerëzve, gjëra të reja dhe gjëra të bukura, normalisht ti ngelesh aty, e kupton? Njerëzit nuk të duan për atë çfarë ke qenë 10 vjet më përpara. Po, njerëzit të duan për vazhdimsinë që ti bën, e kupton? E çfarë do vi tani në vazhdimsi nga ti, me që
Me që dole. Me që dolem te vazhdimësia. Shumë shpejt do vinë shumë gjëra. Një gjë duam ne. Një gjë. Shumë vaj për vete ti, një duam ne. Bashkëpunim apo një këngë? Jo, nuk kam bashkëpunime më për momentin. Për momentin nuk kam bashkëpunime. Me tekst tëndin? Me tekstimin. Po, oke. Okay. Me zi për presim. Me zi për presim. Dhe prekësh në tela prap. Këtë radh është një balad. Ah, okay. Po, kash, nuk u tregojmë. Kash, oke, okay, mirë. Deri këtu jemi oke okay me... për ata njerëz që... dhe për gjithë ne që i duam këngët e tua dhe zërin tënd. Po, është një balad. Tani duam shumë që të dëgjojmë zërin tënd në një këngë të veriut. Vazhdo, vazhdo ti. Por nuk ndan bora. Nuk ndan. Por nuk ndan se mund. Un kam shumë koleg nga Veriu që i përshëndesim. Jo, që nuk dua të më shajnë. Ju lutem mos më shani. Jo, mos e shani, është bora me shpatulla pas mua. Un jam i sigurt që këtë që do bëjun tani ju e bëni shumë më mirë nga mua. Mos e vrit mendjen se do vinë dhe ata këtu, do i themi të këndojnë këngë nga jugu. Po, po do më merrni drejt mbas kujta. Ishte parantes pse i kapit sa dasma, po hes tani. Hajde. I ka për ca dasma dhe veri, ishte parantez kjo, gjithsesi. Jo, nuk... Jo, që ta kuptojnë gjithë, jo. Bëjmë shaka mërë. Për gjithë ju të veri, ju ta kuptojnë, mos merin telefon. Mos merin më fare, më lërë. Por ja të të gjojmë një pas taj të ndaj mëndje. Êshtë i sinqert. Po, po, po. Je i sinqert. Hare dinë pasha, o po i vjen ora di. I të svalo ku jano, o këto male të di. I bre svalo ku jano, o këto male të di. Bre svalo ku jano, mor këto male të di. I bre svajno ku vendo, mor na të fush gjori. I se svajno ku vendo, mor na të fush gjori. Sa i baroj edhe kjo mos. Jo, baroj më tani. Sa i thon deri tani na pas ke gënyer. Kote në kot, interesa nga fillimi. Hapë telefonin mbasi ka ardhur një fillim. Edisi i thon të këndosh Kërcen prifti nga Belaja? Do thuash. Të këndosh Hajreddin Pashën. Në këndon Hajreddin Pashën. Në, domethën në formatin jug. Është një sesi të tuash. Fillojmë vallën. Është një sesi të kapësh diku e kam dëgjuar. Domethën kemi qenë në një koncert dhe më shkujtuar tani. Dikush ka ardhur nga Veriu dhe ka thënë që më ka pak bab ta morrim. Kështu që edhe në Flori thonë, më kap që ka ere din pashë në ore vla. Shumë e bukur kjo. Dhe në faktu në doja shumë që këtë pjesë të emisionit të ambimin me kolajin e Renatos, me këngët, me disa nga këngët e ti shumë bukur. Po kafe pa sheqerë. Po da të të gjëmë, direkt. Po kafe pa sheqerë. Da falenderoj me dhe Renatos. Si s'na dhatë një kafe mo. Ja, mo, si do, më shëshirë, më pas shëshirë. Ja, më shëshirë. Falemderi shumë shishë, so. E, falemderi, t'jume, ishte shumë. Ishte shumë knajsi dhe për mua, dhe shpresoj të shqivemi për sëri. Po, pa tjetër. Të ka e të këngare. Ishte një biset shumë. Pjese klipin, ne. Do vishte klip? Po, direkt, ore. Ftesa është publika. Direkt, jo, vetëm, më dryshe nga jo, s'tem direkt post. Jo, pa jo. Unë e mora të një qëmë. Po, shikoj që këtani, unë se u bëra pasar. Ore, tani, se cili... Ti bëj pasar në lidhe në fundë. Ti e angre, duaj. Kuse neve nuk të rinë pa pasar. Po, do makuj. Të pim njerë këtë kafe në pashe shërë dhe me gjitha këngët e bugrat e Renatos, duke të falenderoj që ishe sërish, dhe pas pak dhëtim me një tëftuar, me dy tëftuar shumë të bukur. Vazhdojmë të jemi me tëftuar shumë të bukur ditë në sotma. Ndjekim këngët. Qëndroni me ne.